Rikthehemi sërish në studio, juristja Brisida Gjikondi ndodhet këtu me mua, mirë se erdhët, kënaqësi që kam bisedë, zonja Gjikondi. Po nisem nga ajo që thotë Zamira Durda, kam pak, por kam shpresë se do të bëhet drejtësi për Gërdecin. Kështu do të shoh edhe publiku që her pas here i vritet veshje me çështjen e Gërdecit dhe mungesën e drejtësisë? Është për të ardhur keq që ne kemi mbetur në vullnetin e një nëne të lënduar ose në vënien e dignitetit saj familjar për ndëshkimin e personave përgjegjës, ne kemi ngjerë në dorë të zonjës Durda. Gjithë ky shtet, gjithë ky legjislacion, gjithë kjo shoqëri dhe gjithë ky struktura drejtësie prokurorie, të cilat duhet i kishim vënë drejtësi në vend, presim që një nën me një fëmijë të vrarë të jetë ajo si simbolika ose simboli i vendosjes së drejtësisë. Shumë veta nuk e thonë, por prej 15 vjetësh, kjo dosje nuk po hetohet dhe askush nuk po kujtohet për diçka që ka ndodhur për para 15 vjetësh. U zhdukur serveri i Ministrisë së Mbrojtjes. Atëherë bles u morën dhe masat për ta bërë një proces verbal që pse u zhduk serveri i Ministrisë së Mbrojtjes. U zhdukën librat e protokollit. U zhdukën librat e hyrjes dhe të daljes së personave. U bë gjithçka e mundur që të fshihej lidhja e politikës me këtë afer të pasur korruptive, me këtë afer trafikimit të pasur të mjeteve luftarake që bëj nga Shqipëria kundrejt vendeve të tjera, duke modifikuar atë vullën e famshme kineze, duke zhdukur, dhe u bë gjithçka që të reduktoj si thjesht një ngjarje, tragjedi që ndodhi për një aksident, se gjoja një karrocë që ishte salduar, bëri të shpërthente fabrika. Ndërkohë, pikërisht ai shpërthim bëri të shikonin shqiptarët me sytë të tyre një krim tipik të këtij 30 vjeçari, abuzimin me pasurinë kombëtare, se si politika kishte futur duart tek pasuritë kombëtare, se si ekzekutivi ishte në funksion të politikës dhe se si pastaj jo vetëm që arritën të fshinin gjurmët e asaj dite, por për 15 vjet të kujdeseshin që kjo çështje gjithmonë të hetohet ke personat e dorës së 34-të, pas njëherë te kokat kryesore që futën duar te kjo aferë. Rihapja e llogarive me drejtësinë e Fatmir Mediut, dhe thirrja për të marrë në pyetje Shkëlqen Berishës, janë shpresëdhënëse? Është populli thotë shpeshherë që u mbar mali dhe polli 1000. Për i vërtetës u bë disa kohë që drejtësia përgjigjet anës emocionale të politikës, për kurse si s'ka autoriteti dhe peshën e rënd të sajën për të hetuar deri në kockë gjëra ose personazhe që kanë një imunitet të padukshëm. Për Mediun është skandaloze që ai është vlerësuar dhe ka hyrë në gjykatën e krimeve dhe korrupsionit. Kandidatën 25 ka gjyqin, seancën e parë, ndërkohë ai vazhdon gëzon imunitetin e deputetit. Kjo vetëm Shqipëri mund të bëj vaki. Dohon, prokuroria ka mbyllur dosjen, e ka shpallur përgjegjës për shpërdorim të tyre, dhe kjo do mjafton të që ai të hiqë dhe dorë nga imuniteti, por e mban pikërisht që të influencoj në drejtësi, pra ndaj e mban, ai vazhdon ka imunitet. Dhe ka gjyqin tani për një 10 ditë shka gjyqin. Kurse sa për zotin Berisha, Shkëlqenin, dihet ka të ciprisht që në Amerikë është bërë jo libër e film, por ka dhe dëshmije, sepse ky hapi dhe gjyq në Amerikë që gjoja ishte i fyer që e kishin akuzuar, gjyq që u pushua, dhe spaku mendohet që ka asin në mëngë pikërisht një dëshmit fort të devirolit, se si të regon që Berisha ishte tutori, administratori, ndërmjetësi i gjithë shkaje që u bë në Gërdec, dhe pa tjetë që shteti shqiptar, Rama në 10 vjeçar, drejtësia shqiptare, ka pasur kohë të bollshme të verifikoj se si ka mundësi pikërisht kur ndodhi tragjedia e Gërdecit me 26 të vdekur, të gjithë personat që nga Delior, që ishe biznesmen, që ishe i kontraktuar për këto fishek, që tek Fatmir Mediut, që tek Aldo Bunçi dhe ke Ilir Meta, të gjithë të persona, telefonat të partë të tyre kishin me Shkëlqen Berishën. Pavarësisht se Shkëlqen Berisha, unë kam thënë herë tjetër, kur është marrë në pyetja të ditë në SPAK, ka thënë një diçka të dhimbshme dhe të trisht
për moralin e shqiptar, është fshehur tek një sebeb që thoshte un kam folur shumë shpesh me Mediun kur i kanë nxjerrë tabulatet, i ka thënë Spakut, kam folur shumë shpesh me Mediun sepse Mediu kishte djalin pa qef në atë periudhë dhe flisim se si mund ta çonim jashtë shtetit për ta kuruar ose një ilaç, më fal, për të marrë një ilaç për djalin e Mediu. Domthon, këta jo vetëm që kanë humbur lidhjet me moralin kombëtar, por edhe me dinjitetin humanist të një shqiptari, domthon përdorin edhe fëmijët, edhe ilaçet, gjithçka vetëm që të justifikojnë dhe shpëtojnë me hile përgjegjësive që kanë për para ligjit, për para Zotit, po dhe për para shqiptarve. Gërdeci paraqet dhe simbolikat të tjera, sidomos në rafshin politik, apo jo? Pra, ka shënuar, le temi, një rrugtim të ri të politikës që nga momenti që ka ndodhur, por e deri më sot, apo jo? Dua të të pyes raporti i majorancës së sotme me këtë ngjarje. Kujtojmë që në vitin kur Gërdeci ndodhi, shpërtheu, Sali Berisha ka qenë në kuota të dobta politike dhe mbështetje. Opozita e kohës, një pjesë e saj, Zoti Meta, bënte thirrje për protesta. Çuditërisht nuk u shfrytëzua, po përdorim këtë fjalë, nuk u shfrytëzua nga Edi Rama në atë kohë, që të, le të themi, përdori politikisht, ishte një ngjarje mjaft e rëndësishme që qeveria e kohës duhet mbante përgjegjësi, por nuk ndodhi. Ama ndodhi diçka më pas. U bën ndryshime kushtetuese, të cilat duket se kishin frytin e dëshiruar të majorancës sotme apo jo. Mund ta themi këtë? Patjetër që po, nëse mendojmë që në 15 mars të 2008-s ndodhi Kërdeci, dhe një muaj më mbrapa, një muaj e diçka më shumë, gati 2 muaj më mbrapa, më fal, në 21 prill të 2008-s Edi Rama ndryshoi 80% të kushtetutës së Shqipërisë, duke marrë një pushtet absolut dhe duke vendosur, duke shkërmoqur demokracinë e Shqipërisë, duke dhënë autoritet kryetarit të partisë të bënte listat e deputetëve, mos kishte më votim të drejtpërdrejtë të shqiptarëve për, por hoqi dhe Akademinë e Shkencave si një institucion kombëtar në kushtetutë, prandaj po them që u bën dyshime radikale në kushtetutën e Shqipërisë, fal për uljes dhe gjurnjizimit të Berishës, të cilit ndoshta ju tolerua Gërdeci, sepse ne nuk është e thënë që të rrim në korridore dhe të spionojmë poshtë tavolinës, ti mjafton të shikosh faktet dhe e kupton. Rasti Gërdecit është një rast tipik kriminal ku politika përzihet me krimin, me biznesin dhe me pasuritë kombëtare për të përfituar dhe sjell dhe një tragjedi kombëtare me 26 shqiptarë të vrarë. Dhe pikërisht një nga këto rastet kur në çdo vend të botës, ne pamë në Athinë ose në çfarë po ndodh, pikërisht për një aksident që ishte vërtet aksident me trenave dhe çfarë po bëhet, dorëheqjet e çfarë s'bër, ndërkohë ne pamë një Edi Ram që pikërisht mbas Gërdecit vajti fërkoi shpatullat Berishës në spitalin ushtarak, që është një skenë që nuk harrohet, dhe më pas mbas një muaji ulën të dy dhe bën këtë ujdi që ra prap në kurisë të shqiptarëve dhe që me sa shikoi unë ka pasur kurban pikërisht 26 të vrarë. Në 10 vjet ka kontributin e saj Partia Socialiste tek ai cilësimi incident teknologjik? Për sa kohë Partia Socialiste ka 10 vjet në pushtet? Dhe jo vetëm për pjesën e Gërdecit, ose jo vetëm për 21 janarin, por edhe për shumë krimet mëdhaja, ekonomike, politike, korrupsioni, që janë bërë në Shqipëri, që ajo legjitimohet duke qenë që është një majorancë në pushtet, dhe aq më tepër që administron provat që ka kjo majorancë në pushtet, për të hapur çështje, dhe ajo nuk e ka bërë, përkundrazi, gjithmonë përpiqet jo vë një lule, jo bën një emërim të një familjarit të një nga viktimave, don është e mefsht në sjelljen e saj, patjetër që nuk do as mend as kalem ta kuptosh që është një ujdi e heshtur që bëjnë si kurzien, por gjithmonë goditen deri në mes, kurse si nuk kompromentojnë dhe nuk hapin letrat e palarat e njëri tjetrit. Duhet të përmendim edhe 21 janarin apo jo? Patjetër. Pra, është premtim drejtësia edhe nga socialistët në opozitë. Ka qenë një nga premtimet më të fuqishme. Dhe për të dyja çështjet ende nuk ka drejtësi. Nuk ka asgjë, ka vetëm show, ka vetëm përdorim të këtyre tragjedive. Biles me sa po shikoi unë, Gërdecin e kanë lëshuar fare, as nuk po vinë më, nuk po merren më. As formalisht, as moralisht, dhe këtu e kam për familjet e 26 të vrarëve ose për të qenë prezent edhe në këtë ceremoni që bëhet. Dhe jo prezent fizike, po them, pra ne po them që po të kishte vullnet kjo qeveri dhe kjo majorancë, në 10 vjet që ka, sepse
kur ka ardhur në fuqi kjo majorancë, kishte vetëm 5 vjet që kishte ndodhur ngjarja. Jemi 15 vjet tani. Ka pafund vullnet dhe mënyra dhe procedurë dhe procedurale dhe tek dhe shumë teknalitete për të gjetur dhe për të zbuluar provat që jam fshehur me qëllim nga pushteti. Prandaj po them, të shikosh që serveri u zhduk 21 janar. Serveri i Ministrisë Mbrojtjes u zhduk kur ndodhi kjo gërdecit, u grisën librat e hyrjes, ti vetëm të kesh vullnet dhe i zbulon dhe i vë, ti nuk je spaku, nuk je drejtësia, se drejtësia është e pavarur, por ti e ndihmon spakun duke i vënë në dispozicion të gjithë provat dhe të gjithë dëshmitarët e mundshëm. Ne sot shumica e dëshmitarëve kanë ikur jashtë, një pjesë nuk jetojnë më, disa kanë marrë, pjesa më e madhe kanë marrë azil politik pasi kanë shfrytzuar për arsye personale. Dhe vazhdon, për si për çdo krim të cilësuar në Shqipëri, dënohen vetëm rangu i dorës së dytë dhe të tretë të këtyre dhe gjithmonë për aksidente, sepse politika merr masa që ata që i kanë shërbyer, që i ka pas levat e veta, t'i ndihmojë dhe ata, nuk është se i lënë në rrugë. Por, çfarë bën, i pozicionon me një vepër penale të lehtë. Ndodhi diçka aksidentale, ndërkohë, e rithem, në rast se do të shikosh të 30 vjeçar në Shqipëri, mjafton të studiosh gërdecin, është një kazus perfekt se si është, si ka qenë Shqipëria 30 vjeçare. Ju falenderoj që ishit në studio sot. Faleminderit. Ndërkohë, reagimet atë se çfarë shpreh publiku për këtë ngjarje, mund ta kuptojmë edhe nëpërmjet klikimeve, statuseve botës virtuale, cila vjen pas pak në Virtual Wars me Jeta Kasemin. Po, është e vërtet, Arlin, ne do shfaqim disa nga reagimet në rrjetet sociale për sa i përket edhe çështjes së gërdecit, kur sot ne e përkujtojmë pas 15 vitesh. Por vetëm pas pak, shkëputje e shkurtër publicitare, kthehemi sërish.